Këtë të martë, foltoria për Partinë Demokratike u zhvendos në Fier. Ish-kryeministri Berisha bëri publike edhe një skem për të hedhur poshtë vendimin e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai solli në vëmendje edhe shkarkimin e Azem Hajdarit, duke shtuar se zgjidhja u gjet përmes votbesimit. Morëm vesh se në një akt papjekurie ekstreme, Azem Hajdarit e kishin shkarkuar nga detyra e komisionit nisptar, si kryetar. Dhe si e zgjidhëm? Me votim. Mlodhëm aktivin kombëtar. Viktor Margilaj, Afrim Jupin, të gjithë kryetarët, sekretarët, edhe shkuam në votbesim me 4 kandidatura, nxorëm kryetarin, mbetëm të bashkuar dhe punuam. Edhe kësaj here, me votën, vota juaj është ilaçi. Ish-kryedemokrati Berisha akuzoi edhe një herë Bashën për bashkëpunim me Ramën. Del një ditë kryetari opozitës, ish kryetari opozitës, dhe zotohet se do ndryshojmë kushtetutën. Po çfarë do ndryshosh ti kushtetutën? Ku i ke votat ti për ndryshuar kushtetutën? Ku janë votat? Ti ke 44 vota. Para dy ditësh, Edi Rama krijon grupin për ndryshimin e kushtetutës. Pra, kjo është gjukodi. Thuaj e ti që të të njekun se është e imja. Po që të shtynë ty, që do të shosht i kushtetutën kur s'ke vota? Qëfar lëshime është do i bështi ati? Jeti kryetar opozite po. Zgjedhjet po vinë, reformë teritoriale. Berisha ka shigjetuar Ramën nga Fieri duke thënë se ka marrë peng Bashën për të shkatruar Partinë Demokratike. Sot, duke marrë peng, kreu në opozitës, Edi Rama i futi një thik pas shpine Partisë Demokratike me dorën e pengut ti, Lulzim Basha. Për ish-kryedemokratin Berisha, flirtimi mes Ramës dhe Bashës ka nisur gjatë fushatës zgjedhore, ndërsa vuri në pas e LSI-a filloi të anashkaloi pikërisht në atë qast. Si pas Berishës, ky anashkalimi LSI-s nga Basha me dakordësi të Ramës, solli edhe humbje në opozitës në zgjedhje.